Këtë diel në drejtësia në Kosovë, si dështoi shteti për të evituar rrezikun nga rezervuaret e amoniakut në Vushtrri. Sa kilometra katror për rreth rezervuarve mund të bëhen shkrumbehi nëse ndodh avaria? Pasojat munden me qenë deri në 15 kilometra. Cila metodë primitive u përdor për të ftohur këta rezervuar? Njësia zjarë fikse është dasht me bo ftofjen aty në rezervorve në njërë, dhe më thonë, mekanike. Pse zyrtarët shtetëror thonë se Vushtrinë ka ruajtur nga më e keqja vetëm Zoti i Madh? Mund të themi edhe Zoti. Zoti natyrisht e ruan çdo herë. Në pjesën e dytë të emisionit, dishni reportazhin për gjykatën e Shtërpës. Si funksionon gjykata që ka lift modern, por nuk ka ujë të pijes? Dhe në fund, dishni rubrikën Policia. Drejtësia në Kosovë do të djelë në ora 21 dhe repriza të mërkurën në mesditë.